Këto janë pamjet brenda banesës në të cilën u gjetën ditën e djeshme nga policia e Vlorës 330 bimë cannabis sativa, të cilat ishin të kultivuara në një formë të tillë në të cilën ndriçimi ishte bërë me llampa brenda dhe me filtra. Si duket edhe nga pamjet, ka ende gjurmë të banesës, ku në mur janë disa filtra, janë disa fije korrenti në të cilën videj energjia elektrike, si dhe pleu që përdorej për kultivimin e lëndëve narkotike. Nga ky aksion i policisë janë arrestuar 4 persona, një prej tyre në të cilën ndodhej brenda në banesë, por dhe 3 të tjerë të cilët janë me detyrë faturist dhe lekë të çisë të zonës në lagjë kushtrim.